edhe pse paraprakisht e kishte refuzuar kategorikisht kandidaturën për zgjedhjet presidenciale, inkurajimet dhe anketat e mëvonshme e detyrojnë Arben Taravarin që të ndryshoj mendje. Taravarin brëm në emision Rubikon në klan Kosova, pas edhe Kryeministri Kosovës Albin Kurti e ka inkurajuar që të kandidohet për president të vendit. 2020 në Zotri Albin Kurti ka tjenë shumë aktiv në zgjedhjet parlamentare, në kandimu. Gati se shdo të bim tonin në Macedoni 2020 në zjedjet parlamentarë. Gati se shdo të bim të aliansës për shqiptarë dhe alternativës, ka pas e eksponentë të vetë vendosjes, dhe në të bimin e fundit në shkup, ka pas video paratitje për shkak të pandemis. A i bje se Zoti Kurtin vazhdimësi ju ka përkraur ju, apo jo, këtë pa thaj? Ne kemi relacione korekte me Zoti Kurtin, kur kemi tjene edhe ne në opozit edhe në opozit. O. Edhe ne kemi erë... Pa po, pranoni që ju ka përkraur? Absolutisht. Jo tash, në vazhdimësi ka pas një përkraje për... Për ju, me të madhe se sa për, për jo tash a i kare me siguri raporte dhe me bëdim, nuk them. Por a mund të këtë qenë kjo për nda jush që pas ka pa mundësuar edhe një vizit zyrtare ndështë Zotit Osmani në Republikën e Kosovës? Nuk e besoj... Zotit Kurti ka preferuar opozitën? Nuk e besoj... dëgjoni, me Zotit Kurti kemi raporte shumë korekte, njësoj si kur kemi raporte shumë korekte edhe me Zotit Ramën. Arben Taravari në klan Kosova tha nuk e përjashton mundësine një bashkëpunimit arshëm me bashkimin demokratik për integrim Me gjitha të, a i shtoj se është koha që kjo parti të largohet nga pushteti, si pas ti është e rëndësishme që ti jepet mundësia një strukture të re politike dhe që bëdëj të kaloj në opozit.